t'jeti por, tu kalu tim gjumaj ta bë kështu. A kupton? E ti si rëpqim. "Oh, brother, I sleep." "Ah, okay, sorry, okay, thank you." E, ju qim rëp. E, se si pjeloni. O ta prif Zoti mor, o Zot, ta rujt Zoti familjen, o Zot. Mos pafsh kurr keq me sy, o vlla, ta rujt Zoti familjen e farafisin e çat moje dera shtëpisë Luan. Tum tak, tum tak, lum supi, rëm tak, rëm tak, doni lek të avokatit, o, paqir. Kjo dhe Luan i vogël, rëp, e meriton anë e motër. Ja ka qi motër sa ka gjujt. Ja, rëp, mos e të më gjujt gash, mos e nxjerr video. Ta ka bujt atje burg nga në motër. E meriton, thot, e ke meritu. Jo rritë Zoti familje, faleminderit. Pa ja qifsha motër, pse mos ma meritu unë mër burr? Ja qifsha rob në pill. Ja qifsha motër më në pill mër burr. Jeni 5000 vet gati në live. A ja du shajt për ditë u bo, a e kem audiencë më të madhe, me desh me bë loja i shi motrën, me kozakun vdek familja minimumi 200 euro në ditë i fitoj. Për ditë 200-300 euro. Me Gresën fitosha, jo shumë, po pak. Me Gucci-n i qijosha motrën. S'hy ma bish, nuk hy ma me plak, nuk hy ma, pse? Ora nuk po them se jam nej farë burri, jo. Pa pak sjetër kam, pak. Qatë pak sjetër ja qif shërb nuk e shes. Nuk e shes o plak. What's your name? Oh, e merë të besimi, my name. Oh, hello. Hi, baby. Oh, amore. Hola. Që, amiga tua? Habla, habla. No, mi Habla. amiga, ¿quieres coca? Sa amiga tua? No. A se të qisha motrën. Ik se ti qiva rëp në pjetë, ik se ta qiva racën. Ah, respect for you, brother. Okay. Ik se ti qiva rëp, okej. Ik mos se s'jam gato si bibiu se të qiva motrën, o rëp qim se më digjenerove, qisha rëp. Ik se të qiva rëp, pjellë, motrë qim, se të qiva, se që këtë spanjol, pjellë rëpsh. Ik më rrët kajë, një ham shër pjellë, qisha rëp. As më shave rëp qim si i kam vetët, më qifsha motrën, a. Si zet bega, qifsha rëp, gati mu kanë gjitë, mu kanë bashku vit, ata vetllas. Ta qiva racën. O, të rritë Zoti, kush ma quajti qitare? Se pash, ma quaj edhe një tjetër. Apo ky djali, kush është që ky si më quajti nënë e motër apo? Ta rrit Zoti familjen në vlla se kisha lek për avokatin vdek familja. O të rrit Zoti familjen, mos pash kurr keq me sy o Zot, ta bëf Zoti drejt. Ndoli kismeti. O jam njëri me riskun ore. La risku nënë e motër. Shia rëp me 10 euro më xhep, shia rëp. A është e shia motër njëri më i famshëm 10 euro më xhep. 5 e 50. Vari kar, një qifsha rëp më pjellë ma mirë me 10 euro më xhep se sa djalë vari kar së shoku. Djala kupton bësqim servil. Që shash gjithë ditën e më darkë hy të baloj si bësqim të fitu gifte edhe bo si portëron. Ma mirë me që të tuta për ditë se sa të i ndru tutat çdo ditë ndryshme edhe i pa ftyrë. Ik se ja kam qirë, ma mirë me i pal tuta edhe i njëjta ftyrë gjithmonë. Hola, compadre. Ha? Hola. Qa? Hello. Hi. Where are you from? Belgium. Ha? Belgium. Ça va bien? Tranquille, et toi? Oui, merci. Donde va tu? Tu vas où? Vanios. Ha? Kaka. Kaka. E ke qisha rëp, qisha, qifsha motrën, pa qifsha racën. Qa tha rëp qim të shku me bë banjën, tha qa bëj kakën, qa më tha? Si ja qiva rëp. Pjellë mo. T'ja qiva racën pjellë motrë qimit. E parnej si ishte muhabeti. A more të veshere? Que no, coche. Que no, que no. O, çuna, respekte, shumë faleminderit për gifti, ju rritë Zoti familjen. S'futu më në bisha, kupton, nuk hy ma me një im live, ja qi motrën pjell. Po doli një talent i ri, okej. Me bolo, e ma, me qa jonë qëto TikTok, s'hy ma. A kam 2 javë që tham, qofse më keni po me në njojnë të hymë të bëj loj, të lujt me të të bëj muhabet, e rëp të qifsha rrencit. A kupton? Me Gresën po ta bë bek, ka rënë burg, inshallah lirohet. A kupton se urej burgun, me mujt ma kap ja zhbërim thika. A kupton me kozakun sy, nuk bëj loja, Gucci kam bë be. Nuk hy mama asnjë unë o bish. Tek pull do rrim, plasi kari. Po më ha kari mu, se s'po bëj 300-400 euro, 1000 euro në ditë. Më marrin mër karin, zanati shoku, vjedhje shtëpia, është më ha kari hiq. Ja qi motrën pjell. E kare, qi arab, kena turp mi dal në njërin në rrugë. Ha me, e. Po që arab, thotë o vllan, keni të ushaj gjithë ditën si hym darkët e bë loj. Po jo po, do fitojmë në ekip. Po e kare. Pjell rob sa tjetë, i që këtë djalë rëpqim. Po të vjen në njonit, po s'ja kam qi motrën pjell, po s'ja kam qi rob. Vetëm vit më afrohet, ha me ti ai TikTokut e. Se që na bosi fort, po pra bëj fort, se më do kari, më do kari pra me bosi fort, qifsha motrën pjell, ju qifsha rob. A kupton, su i takoj gjithë shqiptarët mua për Barcelon. I shoh kështu, a kupton, i shoh pak si minimal. Ha, mirë më thot mua, mirë, ha, ça bën ti, si je? A kupton? Se vaj që qëllimi ka, më flet me tendencë, a kupton, keshe si i keq, apo më flet keshe, a kupton, kështu, si për respekt, si fire. Si ja qiva motrat, ja qiva rëp. Qia motrën pjellë këtë marrë dhe i luan që tash qia motrën na kishte bo zoti risk rëp. Na quni ne, e, kam loj ma vonë, mos harroni, ja. Kam loj ma vonë se mos harxhoni këtë që tash. Gjuni ju, s'ka gjë, a kupton, po gjuni prap ma vonë. Po se më doli risku ta merr një gjë tjetër ta porosis. Ti tha me prej kaf tjetër. Kam ja dhënë për 500 euro nesër rëpqimit atij avokatit, ja qi motrën. I thom na 500 euro të qifsha motrën. Shko futu vetë në gjyq se të qiva rëp. Se po më qi nanën dhe më fut në burg se më të më kërku fansat. Më të më kërku edhe. A jeni gati nesër për protestë, o kara. Se mos më rrasin burg, o pallakarash. Qia motrën, hajde mërti, pjellë rëpsh. O kari! O, thuj që atike, o, të ta bi kafe. Thuj se ndonë motër erdha me live. Hajde kar, se 10 euro kam. E, erdha me live për të motrat. O thash edhe jemi së kushie. Legen. A mi shok që aty pos delej se është shumë person tip interesant. Në i rënqeth i bolet. Është i fus në imitimun, me që më gjudi që ky 50.000 pikë. Sa kam vujt, ma ka dit hallin që i nonë e morë. Dhe më djetë në një që mjef, e di që s'kam le. Yeah, I can't control anything outside. E pish në gjë tjetër, vllai? Respekt, vllai, këtu i zoti familjen. O kar sa lokali plot që këne. Si si shohin më rëpqimat. Si si shohin o kar, janë mrenë këtë njerëz. Ja si kari se shohin, po më ha kari. Tash ja, vjen me imitu varikojnë se ka qytë 50.000 pikë o kar burri ujë. Aliu! Pi! Milicia! Pi! Është një djalë që tu përoj i Shqipënisë, e kam pa në televizion, pi, edhe është kërkim internacional, pi. Edhe e kërkojnë, po, për plagosje të rëndë me dashje, pi. Ai që tu mu në Bruxelles është, po, ti një lokal që quhet Monshëria, po. Është lokal i Shqipënisë, pi, pi, pi. Hajde Ristonja, pi, jam ta pa që tu. E kam pa në televizion, edhe është në kërkim, pi. Unë i Kosovës jam. Pi, hajde Ristonja, pi. Shpejt, shpejt, se po do me ik, po do mu qu, u qu, u qu vallaj. Pi, hajde Ristonja, unë i Kosovës jam, pi, pi. Ka, ki, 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 kari mbyth e kam shti, pi, hajde. Sa të pa njerëz, o kar, na dishin në rrugë. O kari, shifti se po na vjena njoni na bjen, o kar. Po na bjen njoni nga mrape pa menje, si a qiva rëp. Po ti? Qa bona? S'di se di një njerëz. Ah, qa bona? Se kalova. Qa bona? Po ti? Qa bona edhe? Si të kam? Qa bona? Kalova. Ha, që të bona? Ha, se ta kanë gjuhë zonin, po? Që të bona? Që kemi? Ata mbyllë, Kam e vërtet. Që ke arë, kame? Ku ke lanë? Ata mbylli, apo të më nejtë? Që numër, se e marrë ati tjetër, në po ha? Ik, hajt. Jo, mos shkuj Instagram, se mu ka blloku. Mu ka blloku, hajt mirë, hajt, ik. Hajt. Amigo, ¿esto, esto no? No, no, no. Done un orange juice, un orange Orange, juice, ok, orange. si. ¿Todo bien? Si. Tú muchos seguidores, ¿qué ¿Ah? pasa? Tú muchos seguidores. No comprendo. Mucho, mucho, mucha afición. Ah, io famoso, numero uno Albania. Sì. Ah, no. Tú también el nombre del bar aquí, famoso. Sì. Due, un orange juice, ah? Ok? Hajt. Jam e Çaltini. E i semi Toyota Kasina mes rrugës. Qia motrën pjellë shoku. Ne vari karë në shoku, s'kena breg në byth, do me levizu makina tjeti, qia ka lek sa dush vjem kam. Kush e ka gjetë kush ishe qaj? A dalloj kush nga zoni apo ja? Ha? Pa pa nesër gjyqin, ko s'ja morë në i lek që atit në në modë, ja marrë një 200 ersh. Si i ka kështu. Ha. Kush e dalloj? Per fare qualche foto. Ja, është o, ja. Jo kam thënë edhe i ditë, ju thëmë prep. Ka iksa është të bo gjiro. Makinën që leviz Dafina Zeqi, Rolls Royce-in qa e go? Gjeje, kush e gjenë e gjenë? Ha! E gjetën, varikori, fillun. Eli vjen nesër, nesër mund ashtu mund të mrjek, nesër sonde. Pa jema qa Olsi e vlla që lidhe ka Olsi. Olsi ka Ford Focus o plak. Edhe daja ishte, po është i tjetër. E varikarën se si njif një, por pa e s'ka gjë, pak rëndësi ka. Ajë se e keni gjetë, sa e keni gjetë. Po thëm bën habi, o vlla, qia modën, sa të thjesht janë njerëz, kanë lek qia modën. A kupton dalin lirshëm, kam qia rëp. Amigo, Unë me pas qerekun e lekut aty me s'ka pjellë nanë që më kap mu. tú número uno, yo uno camarero número Ah, dos. si tu numër, bo, e kë conti dinero, conti dinero, vja aquí, hablo mucho persona, regardo tua. Claro, tú mucho bien. Tua hablo albanesa, saluto, saluto. Saludos, saludos, saludos. E, conti dinero, më karë. 360, 360, 30, 360. ¿Qué tiene? Ah, todo, që thot 13 euro, thotë? todo. Todo, todo, kafe, cuesta, Café, cuesta, agua si. y el del amigo también. No, amigo, mërë, si bësimi, si ka vete. Él no. No, e. El café, agua y zumo. Po, Ok, very good. Conti dinero, haj, pagato. Qa thot ere? Jo mërë 3 euro se kam 2 këshu, e kam moj iluminat. Ko si jam morë një 500 euro që ti ta kisha vu biciklet. Presheva, respekte. Eliu! Pi! Pi, milisi. Nesër do gëllypja, se mi quti mu burri uj. Ore që kësi mi ka gjujt pare kush dijetë, do jetë në i shoku jonë se s'gju kush kollaj këshu ke unë. Në modër. Qia ky që nga ma avion privat o shoku. Qia modrën pjell. Ky rri ka në avion privat o amigo, ky pas ka punë për të rezi. Qia dhe vetëm qose e ka marrë me qero, po normal se me qero, sa lek mund ta ketë marrë? Po qisha këta se polici qisha modrën. Se më treme qisha rëp. Qifsha racën pjell. A kari. Oh. Hi. Sister? Sister, yes? Nice girl, tong shapillin, qisha rëp. Shkërdhef sharracëm, sharroj kari për pjell. 850, amigo. O që, o, qisha rëp, jam 10 euro vari si, si doli risku. Questa për tua, okej? 1 euro për tua. Grazie mille. Dice euro. Tua bona persona ti qisha ta në rëp, me ep gocën ta me për gru, qisha motrën. O që gjela pa lek, o karë. I don't know if we should be getting so. Oh. E plăcere mie. Da. Nu știu. Eu cred că face tot. O, rrace poshtë me ju qifsha motrat.